Atleti afrikano jugor Oscar Pistorius është dënuar me 5 vjet burg nga gjykata e Pretorias për vrasjen e të dashurës së tij Riva Steenkamp. Prokuroria kishte kërkuar 10 vjet dënim me burg për atletin paraolimpik, por Pistorius nuk u gjykua fajtor për vrasje me paramendim, gjë që do të kishte sjellë edhe dënimin maksimal për të. Gjykatës ja tha se vendimi i saj kishte për qëllim që të tregonte një ekuilibër mes ndëshkimit të krimit dhe rehabilitimit të të dënuarit. Ajo hodhi poshtë edhe pretendimet e palës mbrojtëse se atleti do të ishte i diskriminuar në burg për shkak të problemeve fizike dhe u shpreh sigurt se burgu ishte i pajisur me të gjitha kushtet për të kujdesur për të dënuarit me nevojat veçanta. Gjykatësia nënguroi gjithashtu të njihte edhe kontributin e madh që Pistorius kishte dhënë për shoqërinë me bamirësinë dhe ndryshimin e opinionit publik për personat me aftësi të kufizuara fizike. 27 vjeçari Pistorius vreu me armëzjarrit të dashur 29 vjeçare vitin e kaluar në ditën e Shën Valentinit. Në dëshminë e tij ai pretendoi se e vrau të dashurën duke menduar se ishte një keqbërës që kishte hyrë fshehtas në shtëpinë e tij.